sa për ju është të ishen të gatshëm të përdornin produktet e ricikluara dhe sa të tjere kuptojnë vërtet ndikimin pozitiv që sjedhë në mjedis ripërdorim. Sot në Geekroom dhe të eksplorojmë një koncept jetësor që po reformon jetën tonë, ekonomia qarkulluese. Kjo qasje shkon për te modeleve tradicionale krijo, përdor dhe hedh, duke u fokusuar në përdorimin e ri dhe riciklimin për të krijuar një sistem të qëndrueshëm. Bëhet fjalë për minimizimin e mbetjeve, maksimizimin e burimeve dhe transformimin e marrëdhënies tonë me produktet që përdorim. Dhe këtu, në Milan Design Week, ne i shohim këto parime të vijë në jetë. Ndër pionerët këtu është projekti REC nga IQOS. Kjo nisëm synon të ndryshojë mënyrën se si ne menaxhojmë mbetjet elektronike duke ricikluar mbi gjysmë milioni pajisje LED dhe IQOS. Azgjësimi i produkteve nuk është zgjidhja më e mirë, prandaj REC nga IQOS synon rikuperimin e burimeve dhe dhënien në jetë të atyre pajisjeve që dikur janë hedhur. Shembull konkret i prezantuar këtë ditë për tregun italian është IQOS Refreshed. Këto nuk janë vetëm pajisje të riparuara, ato përfaqësojnë një angazhim për të reduktuar ndikimin mjedisor, për të zgjatur rregjatësinë e teknologjisë dhe për të ndryshuar narrativën rreth konsumit dhe mbetjeve. Ja pse Milan Design Week është kaq e veçantë. Këtu teknologjia, dizajni dhe ekonomia qarkulluese bashkëpunojnë me njëra tjetrën.